Jam ze froku. I vllai Lecit, që ka biznesin këtu. Unë kam kënë bushatë, nuk di gjo mirë për këtë histori, vetëm e di që para dy javsh, diçka, ka data 28 që e kam po në televizor, kanë orë dhe janë konfliktu para hotelit Zlotim. E ka marrë, ka zjarrarë me në Zotnija, që kërë e kena po në televizor, edhe e ka marrë shteti, e ka që në burg. E ka liru për dy ditë. Mamë kanë ardhë, se për kjo ka ardhë aty në Zotnijve, na nuk e dim, rrezik për ne, rrezik edhe për ata. Nuk kam që me e thonë më kur ku i mi këtë faqe toket, vetëm se ai prokurore dhe ai gjykatë që i ka lëshu, nuk i ka bo mirë as shtetit, as familjes ati, as nevet. Nuk kam që me e thonë tjetër. Kë nuk e di se kondollën, edhe nuk e di edhe s'kena kur fra komunikimit me ta. Por këti shtetit, afshtirë mi u dërzukush. Kjo në prokuror vetë, afshtirë mi u dërzukush. Se këta janë të e borë rushëkum dhe këtë vend. Këta janë të monë qafë njerëzit të ndeshëm edhe të favorizu kriminalet. Që është që janë hapë Velipoja? Që është dhe nëndë të 400 diçka. Kanë pasi hotel, kanë fmitë, një patë e mi, me ba me logorit hektarët që kanë ba mërset, të tërhek mërsetin, në Itali, dhe me thonë, nuk del fusha zadrims. E ka në gjithë që me mund e me djerës të balit. Nuk e kanë sa që në mizën në krahë, si i thonë ose e fjallës, nuk e kanë haram. E kanë gjithë që halal. Cila thirrja për shtetin? Me vetëm drejtësi. Vetëm drejtësi. Nuk kërkojmë asisën për shtetit, vetëm drejtësi. Policia ka bo punën e vetë, ju ka qua zëtënive atje, prokurorët i kanë qua. Se policia ka ardhe i ka marrë tu, i ka qua në burg, atë zëtënin e ka qua në burg, 3 ditë ka dalë për jashtë. Smerët vërë që banë këto. Këto smerët vërë që banë. Këto duhet me ikë natën për misë natë.